të motivuar për të fituar dhe për të kualifikuar më tej. Kuqezin do të tentojnë mrekullin për të kaluar grupet e Ligës së Kombeve, por fillimisht duhet të kalojnë Izraelin, me të cilin synimi është vetëm fitoria. Në konferencën e zakonshme për shtyp bomberi i skuadrës Sokol Cikalleshi, u shpreh se skuadra, pavarësisht mungesave, do të tentoj vetëm fitoren. Është një ndeshje që duhet bëjmë më të mirë në aspektin taktik, duke mos pësuar gol dhe pastaj me aftësit që kemi për para të arrim që të shënojmë dhe të arrim rezultatin 3 pikët, sepse ne na hynë punë vetëm 3 pikët në këtë ndeshje. Mbrojtësi Frederik Veseli tregoi se në ndeshjen e parë me Izraelin u ndëshkuan nga gabimet individuale, por këtë herë do të ketë një tjetër histori. Unë besoj personalisht se duhet secili lojtar të marrë përgjegjësi nga performanca individuale edhe të ajep maksimumin, do të them, pastaj në grup për me bëni ndeshje të mirë në nivel defensiv. Na mjafton të shënojmë një gol më shumë se sa të pasojmë. Sfida me Izraelin do të luhet këtë të shtunë orën 20:45 në Tel Aviv.